Shëngjini është pushtuar nga të rind, edicioni I tretë I festivalit ndërkombëtar të muzikës elektronike Unum, ka tërhequr vëmendjen e mira personave nga gjithë bota. Muzikë, promovim dhe kujdes për mjedisin është kjo motoja e edicionit të tretë të këtij eventi, që përmbahet në Shëngjin. 75 artistë me famë botërore luajnë muzikë për gjatë 24 orëve në tre skena, të vendosura në zonën e rënës së hedhur. Ky festival ka bashkuar në këtë zonë turistë mira të rinj nga gjithë bota, të cilët vlerësojnë në maksimum këtë festë dhe bukuritë e Shëngjinit dhe Shqipërisë në tërësi. Festivali ndërkombëtar I muzikës elektronike Unum ka startuar të enjtën e do të vijojë deri më 6 qershor. Kjo është hera e tretë që një event I tillë organizohet në Shëngjin dhe numri I pjesëmarrësve është më shumë se 15,000 persona, duke I dhënë gjallëri kësaj zone në fillim të sezonit turistik.